le themi për zgjedhjen e kreut të ri të Partisë Demokratike. Ka pasur deklarata, reagime të shumta, madje ka pasur edhe përplasje. Po çfarë ka ndodhur në mbrëmjen e djeshme? Ne do të zhvillojmë një intervistë në këto momente me antarin e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, Blendi Sulaj, cilin e kam gati në këtë lidhje të drejtë për drejtë Skype. Zoti Sulaj, përshëndetje. Përshëndetje. Tani na qartësoni pak, besoj ju keni edhe informacione më shumë se sa ne. Çfarë ka ndodhur mbrëm në mbledhjen që ka qenë me ndyer të mbyllura, ka pasur debate, akuza, dorëheqje, madje dhe deklarata shumë e fort ka qenë dhe zotit Gazmend Bardhi, i cili ka quajtur ata militant, cilët kanë bërë presion si militant paramilitar, pra një akuzë shumë e rëndë. Atëherë, dhe ishte, siç është lajmëruar, mbledhja kryesisë Partisë Demokratike, e cila normalisht që prandaj është Partia Demokratike, sepse Partia Demokratike debatohet, ka mendime të ndryshme, se cili mund të thotë atë që mendon që mund të jetë zgjidhja më e mirë, por në fund, çfarë ndodh? Ndodh që në çdo mbledhje kryesie, sepse ne jemi parë, prandaj bën lajm të Partia Demokratike, ne kemi parë sepse te grupi tjetër, te grupi foltorës, vendosen gjithë në rresht. Qa i thot mbreti, atë bëjnë të gjithë dhe nuk ka shansë që të flasin njëri tjetër. Te Partia Socialiste po e njëta gjë, kurse tek Partia Demokratike, prandaj është Partia Demokratike, prandaj është diçka që nuk është të gjithë tjera, sepse se cili ka mundësi të flasin, të thot atë që mendon, ta debatoj mendimin e ti, por në fund, ajo që është rëndësishme është që të gjithë, prandaj e i grupë që është kryesia, vendos dhe hedh në votë mendimet se kur duhet të prevalojë mbi kë. Dhe më aq sa ka ndodhur dje është që shumica e kryesisë të Partisë Demokratike ka vendosur atë që në fakt do edhe gjithë baza e Partisë Demokratike, që është e vërteta. Pra, ka diçka që duhet thënë. Të gjithë njerëzit, të gjithë ata që kanë mbështetur deri sot Partinë Demokratike me të mira me të qetë veta, çfarë s'kan marrë dhe çfarë s'kan jeshtën kundra këtyre njerëzve, kanë dashur diçka, që Partia Demokratike ka më shumë se një vit e gjysë që nuk ka kryetar, Partia Demokratike ka më shumë kohë që nuk ka një lider i cili ta udhëheqi, e kanë provuar me terma që hajde ta bëjmë të dy bashkë, hajde ishte do të dali bere e tjerë dhe nuk ja dalin do të që ta qënë për pare të punë, sot, mendojmë që të gjithë, që ka ardhur momenti që të kemi kryetarin e Partisë Demokratike i cili e drejton këtë gjë. Dhe këtë gjë ka miratuar dhe kryesia Partisë Demokratike. Po deputetët janë fyer kur kanë dalë në ambientet e jashtme, kanë lënë sallën. Jo, çka që s'duhet ndodhte, që është e vërteta, shumë gabim që ka ndodhur, nuk do të ndodhte, por kjo nuk i përgjithson gjithë njerëzit. Sepse ne vetë nuk i përgjithson gjithë qendrimet e gjithë njerëzve që duan Partinë Demokratike. Tani, shumë njerëz me ata deputet ne prap pim kafe sot, me ata pra Gazmend Bardhi është një njerëzit më të respektuar brenda të gjithë demokratëve, sepse ka bërë betejë të jashtëzakonshme, është sekretari i përgjithshëm, do vazhdojë të jetë sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike. Pastaj episodet të vogla e vërteta është që kanë ndodhur, është turp që kanë ndodhur, nuk do të ndodhin, por duhet mirë kuptohen sepse janë emocione, janë momente të cilat se cili nga njerëzit i përjeton në mënyra të ndryshme. Nuk do të ndodhte siç e thashmë më parë, por janë fyer. Të lutem, nuk thash PD po shkon e për çfarë drejt kryetarit të ri. Të lutem. Jo, nuk e keni thënë ju, jo, është titulli që vendosim ne apo shkon PD-ja, është pikpyetje, s'ka lidhje me ju. Po them që njerëzit duan kryetar të ri, qytetarët duan kryetarin e ri. Zoti Sulaj, pyetja ime është drejt për drejt. Në vend që ju të bashkoheshi, duket se mbrëm PD-ja u nda. Pra, a është krijuar një rrymë tjetër, duke parë që Jorida Tabaku jep dorëheqjen, Flamur Hoxha jep dorëheqjen, Gazmend Bardhi largohet nga mbledhja së bashku me disa deputet. Nuk është kështu e vërteta. E para, Zoti Flamur Hoxha ka dhënë dorëheqjen sekretar organizativ i partisë, por nuk ka dhënë dorëheqjen nga që nuk do merret më apo nuk do jetë pjesë e Partisë Demokratike. Po, nga sekretar organizativ, po pra në shenjë proteste ka dhënë ai, sepse sot u kujtua Hoxha t'japi dorëheqjen. Atë që unë thash dhe në fillim, është shumë e rëndësishme, që kemi mendimet ndryshme, por në fund prevalon ajo e cila është shumica e kryesisë Partisë Demokratike. Jonila Godole, për shkak të shpreh kështu, që gara është e para përcaktuar, që latën kuptohet se po shkohet drejt zgjedhjeve për të zgjedhur Lulzim Bashën kryetar. Tani,
Në rast se njerëzit duan dhe që duan Lulzim Bashën, çfarë faj ka Lulzim Basha? Se këtë s'po e kuptoj. Dhe e vërteta është që të gjithë baza e Partisë Demokratike asaj që është sot duan Lulzim Bashën. Pra, kjo është dëmçeu. Tani ku është gabimi këtu që njerëzit duan Lulzim Bashën sepse nuk duan disa njerëz të pjeqit e Lulzim Basha? Ky nuk është faj as i Joni, as i Lulzim Bashës. Piesa parë që është më rëndësishme, sepse ajo që është e vërtet, unë nuk e di çfarë thotë Zonja Gotole. Po Zonja Gotole se kanë pandë një ditë fare në fushat elektorale. Problemi që ndron që në fushatat elektorale i kanë mbajtur kryetarët e tekve, i kanë mbajtur njerëz që kanë dhënë maksimumin për Partinë Demokratike, ditët e tyre më të vështirë. Nuk ka qenë ditë lehtë zgjedhjet e majit. Pra, ashtu kanë qenë disa deputetë që skandal, po kjo s'do të thotë që ata nuk janë nuk kanë të drejtë që propozimet e tyre të merren parasysh. Absolutisht. Un po them që mendimet e deputetëve, që kanë mendime të ndryshme, duhet merren parasysh. Por në fund, ajo që është e rëndësishme është çfarë mendon shumica e kryesisë. Ajo që prapë është e rëndësishme është që Partia Demokratike ka nevojë për kryetar. Partia Demokratike ka nevojë për një njerëz që ta udhëheqë. Partia Demokratike ka nevojë për një drejtim dhe ky drejtim të jepet sa më shpejt. Pastaj, sepse disa deputet kanë dëshira dhe inate, sepse disa njerëz kanë mendime të ndryshme. Kjo është puna atyre, por nuk duhet që disa gjëra të vogla që kanë ndodhur atje të merret sikur është bërë nami. Ato prap do sheshohen, ata deputet cilët mund të kenë pasur një moment fërkimi me disa njerëz që kanë dhënë shumë për Partinë Demokratike, prap do t'ulen dhe prap do t'punojnë së bashku për Partinë Demokratike. Kjo është pak po e sigurt, sepse të gjithë jemi për një qëllim, që Partia Demokratike të jetë më e fortë. Por ka qenë momente tensioni, ka qenë momente të vështira për gjithë njerëzit. Kështu që besoj që këto gjëra do të fillojnë dhe do të sheshohen. Pastaj, Partia Demokratike bëjë një fazë të re. Faza e re e cila bëjë Partia Demokratike do të cilë shumë njerëz të rritë, cilët do të bëjmë pjesë e garave, e sfidave, se tani nuk mund të qëndrojmë do të më kemi 10 vjet me të njëjtit njerëz që pretendojnë që gjithmonë vazhdojnë të jenë në një tim vend. Nuk ka më kështu. Ke bërë betejë, hajde kontribo, edhe kur nuk pranohet mendimi jot, duhet të jesh rresht për partinë. Sepse gjithë ne po bëjmë maksimum për Partinë Demokratike. Ju jeni pro personalisht për rikthimin e zotit Basha në kryet Partisë Demokratike? Unë jam i një mendimi që ai njeri që gëzon mbështetjen e kryetarëve dhe anëtarëve të Partisë Demokratike duhet të jetë kryetari i Partisë Demokratike. Kush mendon që ka mbështetjen dhe kush mendon që ka votat për qenë kryetari i Partisë Demokratike, le të futet në garë me këtë do t'jetë që t'jetë dhe le të fitojë më i miri. Ajo që është e rëndësishme është që Partia Demokratike, pra të gjithë edhe deputetët duhet ta mendojnë që pavarësisht se nuk respektohet dhe nuk votohet mendimi i tyre, nuk do të thotë ti se çfarë do të thotë çoshka mbeta kryesisë dhe ikën. Pse çfarë jeti? Kush i dishë bën këtë? Edhe kjo është gjë shumë e gabuar. Të rinë aty të zbatojnë vendimin e kryesisë. Kush është aty shumë? Pra deputet janë ata, po këto deputet janë zgjedhur me votat e kryetarëve tekë. Pra janë kryetarët e degës tonë ju. Në çfarë ndodh? Ndodh që ka segmente të njerëzve ndryshëm foltore se duan ta shfrytëzojnë këtë moment. Se shoh shumë njerëz që flasin atë ndjer. Po. Edhe ata që duan ta shfrytëzojnë këtë moment e kanë të kohë, sepse nuk ka për të pasur një ndarje të deputetëve apo të strukturave të Partisë Demokratike. E kanë të kohë ata që janë udhëhequr gjithmonë, se shoh këto titra që nxjerr tani. Është qartë. E kanë të kohë që të mundohen që të shfrytëzojnë momente të caktuara. Kto ja thot Sali Berisha, dhe Sali Berisha besoi që ditët dhe kohët nuk i kam ashtu siç ka pasur. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që e para ai ka mbaruar punë një herë mirë me Partinë Demokratike, e dyta ditët dhe kohën nuk e kam ashtu siç ka pasur. Kaq e më kupton edhe vetë po e dëgjoj njëri nga pjesa folklorës. Okej, zoti Sule, faleminderit. Ishte kënaqësi, do jemi dhe herë tjera në të tjera intervista. Faleminderit dhe ditë të mbarë.
ishim me antarin e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike Blendi Sulej, ndërkohë që ne do të ndalemi në të tjera kë zhvillime, do të shkojmë në këto momente. Në një tjetër lidhje të drejt për drejt në Korçë.